Të nderuar të rishikusë, dashur më krishtin, ja ku takuam përse në emisioni Besimi I Krishterë Ortodoks. Në këtë emision, si që kemi thënë dhe në emision e kaluar, do të vazhdojmë të flasim për pyetjet dhe përgjigjet të këtyre pyetjeve të cilët shpesherë ne si të krishterë I bëjmë. Vazhdojmë me përgjigjen e pyetjeve të ndryshme dhe një ndër pyetjet që ne mund bëjmë është ç'është dashuria e sëmurë për veten, si shfaqet te njeriu dhe si çrënjoset ajo. Dashuria e sëmurë për veten është një lloj egoizmi I tepruar, pra të mendosh vetëm për veten tënde dhe jo për të tjerët dhe aq më keq të shfrytëzosh të tjerët në interesin tënd. Por kur erdhi kjo gjendje njeriu? Njeriu nuk lindi ose nuk u krijua kështu. Njeriu u krijua në marrëdhënie dashurie me Perëndin, por dhe marrëdhënie dashurie me njëri tjetrin. Te shikojmë te çifti I parë, Adami dhe Eva. Adami dhe Eva u krijuan në marrëdhënie shoqërie dhe dashurie. Pra Adami jetonte për Evën dhe Eva jetonte për Adamin. Por mbas mëkatit, tek çifti I parë hyri egoizmi. Në fillim fare Eva u mashtrua nga djalli dhe hëngri frutin e ndaluar duke menduar që ajo të bësh e pavdekshme para Adamit, kështu që hyri egoja, por edhe Adami dëgjoi Evën dhe kështu prishi marrëdhënien me Perëndin duke menduar në interesin e vet, duke larguar Perëndin. Pra, kjo është një marrëdhënie e sëmurë që vjen njeriu për shkak të mëkatit. Dhe njerëzit lindin me këtë mëkat ose mëkatin së gjyshor, por dhe me këtë ego të sëmur ndaj vetes. Dikush e ka më zhvilluar, dikush më pak zhvilluar. Por çështja është që neve kemi këtë lloj sëmundje brenda vetes. E kemi këtë virus në shpirtin tonë. Dhe si mund ta shirojmë nga kjo dashuri e sëmur ndaj vetes, nga kjo gjendje e gabuar, mëkatare e vetes. E para duhet vetënjohja. Njeriu duhet të njohë veten e vet, se ai nuk është I vetë mjaftueshëm, nuk është I vetë mjaftueshëm si Perëndia që nuk ka nevojë për asgjë. Po njeriu është një qenie e krijuar dhe varur, ka nevojë për Perëndin, por ka nevojë edhe për pjesën tjetër të shoqërisë, ka nevojë për të tjerët që ai të ketë një jetë normale dhe të mbijetojë. Prandaj e para duhet kuptojmë se jemi një marrëdhënie shoqërore. E dyta, duhet kuptojmë se ne kemi shumë mungesa, kemi shumë probleme të cilat nuk mund I përballojmë dot vetëm dhe këto na I vështirësojnë jetën. Prandaj kemi nevojë për tjetrin. Dhe ajo që e shtron më mirë dhe më shpejt dashurinë e tepruar ndaj vetë është kujtimi I gjykimit të frikshëm të Perëndisë. Ne të gjithë do dalim përpara Perëndisë dhe do gjykohemi. Dhe Perëndia I rrit kundër egoizve, kundër krenarëve, atyre që mendojnë për veten që e dashurojnë së tepërve duke e mbivlerësuar veten e tyre. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të kemi një mendje të përulur për veten. Duhet ta njohim veten ashtu siç jemi realisht, të kërkojmë mëshirën e Zotit dhe të kërkojmë ndihmën e të tjerëve dhe kështu do jemi një qenie shoqërore, një qenie normale në një jetë normale. Dhe vazhdojmë edhe japim përgjigje pyetjeve të tjera. Një ndër pyetjet që është besoj me shumë interes është vërtet se pas qalet së të vdekurve trupi që ne do të marrim do jetë ndryshe nga trupi që kemi dhe do jetë një trup I pavdekshëm. Mund të themi se njerëzit e kanë shumë të vështirë, ndonjëherë të pamundur ta pranojnë gjallën e të vdekurve, që ky është një nga nenet e simbolit të besimit, presim gjallën e të vdekurve, por e kanë të vështirë dhe të krishterët, sepse fusin këtu brenda logjikën e tyre. Dhe logjika njerëzore e ka të pamundur të besojë si një trup që ka vdekur është kthyer në hi, në plur, është mund të rikthehet prapë, mund të ringjallet prapë. Por apostull Pavli ka trajtuar shumë herë këtë çështje dhe ai thotë atyre të krishterëve që nuk besojnë në ngjalljen e vdekurve, atëherë as Krishti nuk u ngjall, nëse Krishti nuk u ngjall, atëherë besimi ynë është I kot. Por apostull Pavli ka folur edhe se si do bëhet kjo ngjallja e trupave tanë dhe çfarë do jetë ky trup I ynë dhe thotë në letrën drejtuar Filipianëve. Trupi ynë I prishëm do ndryshoj dhe do të bëhet I ngjashëm me trupin e ti të lavdëruar dhe ka fjallën për trupin e Krishtit, me fuqinë dhe me pushtetin e ti, pra të Krishtit, që t'ja nështroj vetë vetës të gjitha. Trupi ynë I prishëm që ne e mbajmë, kur vdes a I ndarët nga shpirti dhe pa tjetër që shkon atje nga umor, pra trupi shkon në dhese nga dhe umor. Por, me ardhën e dytë të Krishtit, do kemi ngjalljen e të vdekurve. Pra, pluri i trupit tonë dhe eshtra tona do të rikrijohen përsëri. Por jo me një trup si që kemi tani, por kjo materje e transformuar
ku vdekja nuk do ketë më pushtet, dhe do jetë si trupi I Krishtit. Ne dim që Krishti mori trup si trupi ynë, përveç mëkatit, dhe këte mori prej virgjeshës Mari, por e mori pa farë burri, prandaj ai nuk mori mëkatin së gjyshor. Por, Krishti, mbas vdekjes, trupi I tij ishte I ndryshëm nga trupi që mori në fillim, sepse trupi I tij u bë një trup I lavdruar, një trup që jep jetë. Pra trup që fuqit fizike, pengesat fizike si që kemi neve, nuk e kishte më. Pra shikojmë që mbas gjatës së vdekurve, Krishti shfaqej duke hyrë në brenda një llome pa hapur derën, ose ai bëi padukshëm. Pra ky është një trup I lavdruar, një trup me veti shpirtërore. Dhe këtë trup ka Krishti, prandaj ai është I pavdekshëm si njeri. Por këtë trup ai premton për gjithë njerëzimin sepse Zoti në ardhin e dytë do të në fillim fare djallin bashkë me vdekjen do të jeli në liçenin e zjarrit dhe vdekja nuk do ketë më pushtet mbi trupat e njerëzve. Shikoni çfarë thot përsëri apostulli Pavli në lidhje me këtë temë tek letra e drejtuar Korintasve. Duhet me të vërtet që ky trup I cili është I prishëm të shëndrojë në të paprishëm dhe ai që është I vdekshëm në të pavdekshëm. Kur ky vdekshëm të shëndrojë në të paprishëm, atëherë do të përmbushet fjala e shkrimit, o vdekje. Vdekja u zhduk, u mund përfundimisht. Prandaj të dashur më Krishtin duhet të besojmë në ngjalljen e të vdekurve dhe duhet shpresojmë në një trup tjetër që Perëndia do na japi, pra një trup të lavdëruar ku vdekja nuk do ketë më pushtet dhe do hym me trupin I cili do ketë veti shpirtërore në jetën e përjetshme ku nuk do ketë më vdekje dhe nuk do ketë më ndryshim. Prandaj presim gjëra të mëdha ne si të krishterë, po gjithë njerëzimi, por fatmirësisht ne të krishterët këto I besojmë që tani para se të ndodhin. Një tjetër pyetje që ne mund t'i japim përgjigje është, a mund të shpëtojmë nëse qëndrojmë në botë apo duhet të shkojmë në një manastir? Shpeshherë ne na kap një dilemë. Çfarë duhet bëjmë? Kur shikojmë që bota e mëkatit, bota e cila është drejt një shturje të vazhdueshme, na krijon probleme. Na krijon probleme dhe na duket I pamundur shpëtimi duke qëndruar në botë dhe ndoshta justifikohemi, themi s'kemi mundësi që të shpëtojmë sepse është mirë që të ishim në një manastir ose në një vend larg botës, larg mëkateve, larg shturjes e gjitha. Pa tjetër, në qovë se do ishte në të mirën tonë të largoheshim nga bota për të shkuar një vënd larg botës, si që janë dhe manastiret, do të ishte mirë, por jo të gjithë janë thirrur për një jetë murgjërore. Pra, se cili ka dhuratën e vetë, dikush për një jetë murgjërore ose dikush për një jetë martesore. Çështja është se ne nuk shpëtohemi nga vëndi ku ndodhemi, por nga mënyra se si jetojmë në atë vënd. Dhe Zoti do ka kërkesa të dyshme për një të krishterë të martuar, por dhe një kërkesë tjetër, standard tjetër për një të pamartuar ose një murg ose murgesh. Prandaj duhet të dim që atje ku jemi, atje ku na ka vendosur Perëndia, atje duhet të shërbejmë. Sepse e përsëris nuk të shpëton vendi, por mënyra. Dhe ja t'japim disa raste. Adami ishte në parajsë. Pra, çdo gjë ishte në favorin e tij, por ai mëkatoi, aty në parajsë mëkatoi. Kurse Loti, që ishte nipi I Abrahamit, ishte në Sodom dhe Gomorë, në dy qytete perverse, por Loti nuk u infektua nga mëkatet e Sodomitëve. Dhe ai shpëtoi pra doli nga Sodoma dhe Gomora që u dogjën ose u dënuan me zjarr dhe squfur. Shikojmë një personazh tjetër biblik, Jobi, I cili rinte mbi ple, sepse aty ndodhen shumë fatkesi dhe sëmundje një ulçër në trupin e vet. Por ai nuk mëkatoi, ai nuk mallkoi, nuk e shau Perëndin. Shikojmë Saulin, I cili përsëri na përmend në Bibël, mbreti I Izraelit, I cili jetonte në përpallate, por ai qëndroi kundër Perëndis. Prandaj të dashur më Krishtin, mos mendoni të ndryshoni vendin kur nuk është e nevojshme, por aty ku jeni, aty duhet dhe të shenjtëroheni, sepse hiri Perëndis vepron kudo. Dhe aty ku është mëkati më I madh dhe hiri është më I madh. Por le të japim përgjigje një tjetër pyetje. Ç'të bëjmë kur dëgjoj dikë që gjykon? Gjykimi ndaj tjetrit është një gjë e gabuar dhe shumë e dëmshme, sepse vetë Zoti ka thënë mos gjykoni që të mos gjykoheni. Por din që gjykimi ndaj tjetrit ka një lloj kënaqësie në fillim. Pra, të josh të kënaq kur ti flet keq për tjetrin.
edhe kur dëgjon një thashë them. Pastaj ajo të jep një hidhërim, sepse është loja e djallit. Djalli në fillim të e bën të kënaqshëm mëkatin, siç është dhe gjykimi, por pastaj mëkati zbulohet në gjithë hidhësinë dhe në të keqen e vet. Prandaj mënyra më e mirë për të shpëtuar veten dhe tjetri kur dikush e ka pasion gjykimin pra vjen bën thashë theme për tjetrin, është që ti thuash hesht o vëlla o miku im, unë për ditë bëj gabime për veten time dhe s'më del kua të merrem me veten dhe jo me të tjerët. Dhe prandaj ky është një mënyrë e mirë për të shmangur gjykimit, për shpëtuar veten, por për të dhënë dhe një mësim dikujt tjetër. Pra, të dashur më Krishterë, duhet të kemi kujdes nga thashë themnajet, të cilat këto janë të përditshme dhe janë si lloj ushqimi i përditshëm i shoqërisë njerëzore, por ne si krishterë duhet të heqim dorë, sepse gjykimi kur nuk është i mirë, gjykimi dëmton jo vetëm të tjerë, por na dëmton edhe ne, sepse me atë mas që do gjykosh të tjerët, me atë mas do të gjykoj dhe unë, thot Zoti Isu Krisht. Një pyetje që është që ose që bëhet gjithnjë më shumë sidomos në këtë kohë ku shikojmë një lloj degenerimi të madh është a ka një a ka shenjtor në këtë kohë sot njerëz që jetojnë vërtet sipas dëshirës së Perëndisë. Të dim se njeriu në veten e vet si qenie nuk ndryshon, ai mund ndryshoj formën e jetuarit në një ambient ose të veshurit, por ai mbetet pa qenie njerëzore me po ato probleme, me po ato të mira, me po ato gjëra të këqija. Kështu që njeriu është po ai, si ka qenë edhe tani. Patjetër që kohët ndryshojnë dhe mënyra ku rritet një njeri, gjendja e shoqërisë patjetër që ndikojnë në standardin moral të një njeriu dhe aq më tepër të një krishteri. Por do të dini se në çdo kohë ka njerëz që i shërbejnë Perëndisë, që bëjnë vullnetin e Perëndisë ose që ne i themi njerëz të shenjtë ose shenjtor, sepse në qoftë se do të mungojnë shenjtorët, atëherë do të prishej bota. Dhe shenjtorët ose njerëzit e drejtë janë si kripa që e ruajnë botën. Dhe derisa bota akoma qëndron, tregon se akoma ka njerëz të drejtë, ka njerëz shenjtor. Në çdo periudhë ka shenjtor. Madje në ato periudha që duken më të vështirat, më absurdet, aty ka dhe shenjtorët më të mëdhenj. Dhe siç lexojmë edhe në shkrimin e shenjtë dhe në librin e zbulesës, do të ketë shenjtor deri në fund dhe në kohrat më të vështira, dhe koha e Antikrishtit. Prandaj është blasfemi të mendojmë se nuk ka sot njerëz të drejtë ose njerëz të shenjtë, sepse do themi që shpirti i shenjtë nuk vepron, por shpirti i shenjtë vepron, sidomos edhe në këtë kohë, dhe e përsëris, bota nuk do të qëndronte në qoftë se nuk do kishte shenjtor brenda botës ose njerëz të drejtë, të cilët janë të fshehur, janë si diamanti mes qymyrit. Mos mendoni të shikoni një shenjtor i cili duket dukshëm se shenjtor. Shenjtorët janë njerëz të porulur, nuk zbulohen në hiret që kanë, ashtu si dhe Krishti, që ishte vetë Zoti dhe shfaqej njëri i zakonshëm, kur shumica skandalizeshin për të. Kush është ky? Biri i marangozit? Ky është ai që do të na mësojë ne ose tjera e tjera. Pra, kështu janë dhe shenjtorët. Një mbushur me hirën e Perëndisë për shkak të jetës tyre të shenjtë, po janë njerëz të përulur, i fshehin hiret e shpirtit të shenjtë dhe vetëm kur ja u zbulon Zoti në shërbim të besimtarve, në shërbim të njerëzve. Prandaj gjithmonë ka shenjtor dhe sot ka shenjtor dhe do ketë shenjtor deri në ditën e fundit të botës. Cilat janë shenjat e përulësisë së vërtet për një besimtar? Njeriu i përulur kur nuk mburet për të mirat që ka. Por, po ashtu, kur nuk kanë kohë edhe për të këqijat që vinë. Pret me të gjitha, si është i kënaqur dhe e lavdëron pa pushim Perëndin, si në gjendje të mirë, shëndetësore, edhe gjithçka që rrethon, por dhe kur ai ka vështirësi, sepse ai gjithmonë e vendos sigurinë e tij në providencën hyjnore. Pra ka një mendje të përulur, nuk i beson vetes vet, por i beson Perëndisë dhe beson se Perëndia kur nuk do ta braktisi njeriu e tij. A mjafton vetëm t'i largohemi të keqes? Patjetër që siç thotë apostulli Pavel,
qortoheni të keqen, ë? Dhe duhet ta qortojmë të keqen dhe të largohemi nga keqja. Po nuk mjafton vetëm ti ta qortosh dhe të largohesh nga keqja. Duhet njëkohësisht që të bësh edhe të mirën. Pra, në, jo vetëm në të jesh kundështar logjik ndaj të keqjes, po të jesh dhe kundështar praktik ndaj të keqjes, që do të thotë ti duhet të bësh atë që është kundër të keqjes. Pra, çdo të thotë, të bësh të mirën. Pra, ndaj urrejtjes të bësh një veprim dashurie, ndaj të padrejtës të bësh një veprim të drejtë, ndaj të pamoral bëj një veprim të moralshëm. Vetëm kështu ti mund t'i largohesh së keqjes. Dhe shikoni çfarë thuhet te psalmi. Ik larg së keqjes dhe bëj të mirën. Prandaj, të dashur më Krishtin, asnjëherë nuk duhet jemi thjesht filozof, por duhet jemi njerëz që kemi një besim praktik jetik, jo thjesht filozofi, ide, fjalë të bukura etj etj, por siç thash, duhet që besimin dhe moralin duhet ta praktikojmë me një jetë të shenjtë. Si mund ta dimë ne se jemi të shpëtuar? Gjithmonë kemi një pikpyetje, që dhe kemi dhe tundime që na vijnë për shembull. Ndonjëherë na vjen një tundim që nuk do shpëtosh, je njeri i humbur. Ndonjëherë na vjen një tundim tjetër që të duket vetja i shpëtuar ndryshe nga njerëzit e tjerë. Por ka dhe grupime jo të krishterë ortodokse që thonë që mjafton të besosh në Jezu Krishtin dhe je i shpëtuar. Duhet kemi kujdes. Shpëtimi vjen nga Perëndia. Shpëtimi nuk vjen nga neve. Nuk e përcaktojmë neve jemi të shpëtuar apo jo. Por ka një mënyrë se si ne mund ta ndjejmë se vërtet gjendemi në shpëtim. E para njëherë duhet shikojmë i zbatojmë apo jo porositë e Perëndisë. Gjykimi ndaj vetes nuk bëhet thjesht në mënyrë emocionale. Pra ti sot ndjehesh i dëshpëruar dhe thua jam i pashpëtuar, nesër ndjehesh i kënaqur dhe sot thua jam i shpëtuar. Jo. Ne duhet të ekzaminojmë veten duke i e vendosur vetveten përballë porosive të Perëndisë. Si ta Zoti, nëse zbatoheni porositë e mia, tregoni se më doni. Pra, këtu duke parë veten në marrëdhënie me porositë e Perëndisë, aty ne mund të shikojmë në çfarë gjendje jemi. Nëse jemi duke zbatuar porositë e Perëndisë, gjendemi në shpëtim dhe duhet të ecim në atë rrugë deri në fund. Por nëse ne i kemi shkelur porositë e Perëndisë, çfarëdo lloj gjendje emocionale të kemi, edhe të mirë, kujdes se mund të jetë një mashtrim. Djalli lufton edhe shpesh edhe me ëndra, edhe me vegjime, duke na dhënë iden sikur neve gjendemi në parajsë ose Perëndia na vlerëson për besimin ton. Mos u mashtroni. Duhet ta shikoni veten në marrëdhënie me porositë e Perëndisë. Duhet ta vendosim për ditë veten. Dhe prandaj kemi nevojë për një rrëfim të vazhdueshëm. Jo thjesht një herë në vit, po sa më shpesh, sepse kur shkojmë të bëjmë rrëfimin, ne në farë mënyrë bëjmë atë check-upin e gjendjes tonë shpirtërore, shikojmë se si jemi në anën morale dhe ati shpirtëror i cili ka një hir të veçantë, ai na ekzaminon dhe thotë je në rrugë të mbarë ose ke devijuar nga rruga. Prandaj ne si krishterë ortodoks nuk themi jemi të shpëtuar, por gjendemi në shpëtim dhe shpresojmë në shpëtimin që do na Perëndia me anë të besimit, me anë të veprave, por dhe me anë të pendim rrëfimit. Dhe vazhdojmë, japim përgjigje dhe pyetjeve tjera. Një pyetje, pse shpeshherë e përsërisim lutjen Zot Jezu Krisht Biri Perëndis mëshiro mua mëkatarin, që është lutja e doganierit, por përsëri nuk shikojmë në ndryshim brenda vetesonë. Kjo është një lutje që e mësojnë të gjithë të krishterët dhe mund themi që është lutja më e mirë, më e shpejt për të thënë, e mund të thuash kudo që ti jesh dhe është një lutje që të gjithë ne duhet të themi. Dhe këshillohet që kjo lutje të shoqërohet edhe me një mjet ndihmës që është kombaskini. Kombaskini është një litar mënyrë që kur ti e mban në dorë, në çdo kokër ti thua nga një lutje Zot Jezu Krisht Biri Perëndis mëshiro mua mëkatar. Por le të vim tek përgjigjja e pyetjes. E themi këtë, i themi Zot mëshiro mua mëkatarin, por ne nuk shikojmë në një ndjes pendese brenda vetes. Sepse ne këtë e themi thjesht me gojë në kuptimin e themi në mënyrë formale dhe nuk përqendrohemi në fjalët dhe nuk kemi pendim. Pra nuk kemi të ndërgjesuar se jemi mëkatar. Pra ne e themi këtë,
por nuk kemi ndërgjegje, siç e thash, se vërtet kemi sëmundje mëkati. Është si njëri që thotë shkon në një spital, dhe aty në spital shikon njerëz të smur, por ai I vjen keq për ata, thonë edhe ne mund të smurim, por asnjëherë nuk është ndërgjegjësuar se ai mund të ketë vetë një sëmundje. Vetëm kur ai ndërgjegjësohet se ka një sëmundje, atëherë ai bëhet më si them, më I drejt për drejt me njerëzit e smur dhe merr më seriozisht vajtjen e tij spital. Të njëjtën gjë do ndodhë me ne. Pra ne duhet të ekzaminojmë veten tonë në për mëkatet tona, duhet t'i pranojmë mëkatet, jo t'i justifikojmë. Dhe ta qortojmë, ta kritikojmë veten tonë dhe kështu vetëm atëherë na vjen fryma e pendesës. Vetëm atëherë lutja bëhet një lutje e sinqertë, një lutje e vërtet, një lutje e zjarrt dhe është një lutje që sjell pastaj mëshirën e Zotit, ashtu siç ishte edhe me doganierin, I cili kur vajti në tempull dhe u lut, ai nuk e bëri atë në mënyrë formale, por tha vërtet ato fjalë, o Zot, mëshiro mua mëkatarin që nuk e meritoi mëshirën tënde. Pra, sepse ai e kuptoi se ishte mëkatar, dhe atëherë Zoti tha që ky shkoi I drejtuar me Perëndin. Prandaj duhet kemi kujdes sepse shpeshherë kemi një porosi të shtirur. Pra, ndoshta nuk mburemi si fariseu, Por edhe kur themi Zot mëshiron mua mëkatarin, e themi këtë me një lloj porosie, por brenda kemi një krenari. Na duket vetja se jemi njerëz të shenjtë, jemi njerëz që kemi arritur një si them një standard moral dhe shpirtëror të lartë. Tregohet një herë se dikush thoshte gjithmonë që unë jam mëkatar, mëkatar, mëkatar. Atëherë dikush për ta provuar I tha, "E diti që më është mbushur mendja që vërtet je mëkatar?" Atëherë ky u kthye tha, ku ti thua ti mëkatar? Mu më thua mëkatar? Pra shikoni çfarë ndodh. Sa që sharak bëhet njeriu kur thot vetëm fjalë, por ato fjalë nuk I beson. Prandaj të dashur më Krishtin, kur themi lutje, sidomos lutjen Zoti Jezu Krisht biri Perëndis, mëshiro mua mëkatar, duhet ta themi me ndërgjegjësim se jemi mëkatar. Dhe Zoti na thot, ai që lartëson veten do të porulet. Kurse ai që porul veten e vet do të lartësohet. Asnjëherë nuk na vjen e keqe kur ne pranojmë se jemi mëkatar. Me të vërtet, si për para Zotit, por dhe për para atit rëfyës, por dhe për para njerëzve. Ne jemi njerëz të smurë dhe Zotit ka ardhë për të smurët, nuk ka ardhë për të shëndoshët. Prandaj, kur ti e pranojnë se e mëkatar, një njerëz smurë, atërë Zotit vepron të këty dhe të jep shpëtimin dhe shërimin. Ashtë I lumtur ai që I do të gjithë njerëzve. Pa tjetër që I lumtur dhe I gëzuar është njeriu që do së pari Perëndin. Si na thuhet tek ligji, duhet Zoti me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë mendje, me gjithë fuqinë tënde. Pra, njeriu e bën të lumtur dashuria për Perëndin. Pse? Sepse edhe Zoti e do njeriu. Dhe e do njeriu më shumë se e do atë prindi, se e do familja, shoqëria, se e do ai veten. Dhe ku njeriu do Perëndin, ai merr energji nga dashuria e Perëndis. Por gjithashtu njeriu, besimtari dhe I krishterit duhet pa tjetër që të dojë edhe tjetërin, atë që ka kryuar Perëndia. Pra, si shna thuhet, të duham njerëzit, por të duham dhe armiq tanë, sepse dhe armiq tanë janë njerëz si neve. Shën një angujarë të thotë, në qofë se ke urrejtje vetëm për djallin, thotë. Dhe vetëm tek djallit të drejtosh urrejtën tënde, dhe të angullësh shpatën, thotë, e urrejtjes, dhe klëvin të angullësh, thotë. Kurse tjetërin, vllaun tënd që është njerëz I ty duhet ta duash. Dhe vetëm ku njeriu do, atëherë ai është liruar nga egoizmi, nga zemërimi, nga mërzitja dhe nga gjitha këto pasione që vinë që prishin marrëdhënie shoqërore, ai është njeri I lirë, ai është njeri I lumtur sepse ai dashuron. Zoti është një qenie e lumtur sepse Zoti do. Zoti është dashuri, si na thotë ungjillori Johan. Kështu edhe neve, nëse duam të bëhemi qenie të lumtura, duhet të mësojmë të duam Zotin. Dhe të duam të afërm, të duam dhe armiqt. Cila është gjëja më e vështirë për një krishter? Një nga gjërat më të vështira për një krishter është lutja e pandërprerë. Apostulli Pavli thotë lutuni pa pushim. Patjetër që kjo duket ndonjëherë shumë e pamundur, por është e mundur, sepse kisha na mëson që të themi gjithnjë e më shumë lutjen Zoti Jezu Krisht biri Perëndis mëshiron mëkatarin, siç folëm pak më përpara, dhe kjo është një lutje që ne mund ta themi kudo, mund ta themi kur jemi në kish, kur jemi jashtë kishës, kur jemi në shtëpi, kur jemi të zgjuar, kur jemi të shtrirë, pra kur udhtojmë, e gjitha në çdo rrethan mund ta themi. Madje ka dhe të krishterë
të cilit janë ushtruar kaq shumë lutje që e thon këtë lutje edhe në gjumë. Tregohet një histori se si një murg i ri vajti në një manastir, edhe atje ai u vendos në një qeli, por në qelin pranë ai dëgjonte për gjithë kohës Zoti Jezukrisht mëshiron mëkatarin pa pushim. U shqetësua sepse nuk mund flinte dhe do të gjumë dhe I thot igumenit, thuaj të lutem vllai tim që kam në krah të qelis time që të ndaloj lutjen sepse edhe unë kështu nuk mund të qetësohem. Atëherë igumeni e mori dhe hyn tek qelia e murgu tjetër, por murgu ishte duke fjetur. Ai edhe pse ishte në gjumë, goja e tij thoshte Zoti Jezukrisht mëshiron mua mëkatar. Ky është një hir I veçantë që ka dhënë Perëndia atyre që ushtrohen shumë në lutjen lutjen e pandërprer ose lutja e zemrës që quhet Zoti Jezukrisht biri Perëndis mëshiron mëkatar. Por le të flasim për një lutje që ne bëjmë zakonisht. Pse lutja është më e vështira nga gjithë? Sepse djalli lufton më shumë nga gjitha gjërat lutjen, sepse nga lutja vijnë të gjitha të mirat nga Perëndia. Prandaj kur ne fillojmë të lutemi, shikojmë që kemi një trysnim mendimesh brenda vetes. Na vijnë mendime blasfemuese, na vijnë mendime na të rriqet vëmendja, na vijnë zgjidhje problemesh, etj. Pra, goja flet lutje, por mendja shkon gjithiu dhe merret me punë tjetër. Kjo është punë e të ligut, sepse djalli lufton në mënyrë të vazhdueshme dhe të pandërprer lutjen. Prandaj, në çdo punë njeriu, edhe sidomos I krishterë kur bën, gjen një qetësi. Kurse kur lutet, ai deri në fund ka luftë. Dhe si thotë dashëm pajisi, të lutesh me të vërtetë sikur të japësh gjak. Prandaj, nuk është e lehtë lutja të dashur më Krishtin. Nuk është diçka e zakonshme lutja. Lutja do gjithë angazhimin shpirtëror dhe trupor të njerëzit, do vëmendje, do disiplinë. Prandaj është, mund të themi, shkenca më e vështirë por të mësuar dhe lutja gjithmonë mësohet duke u lutur. Duhet të ushtrohemi gjithmonë në lutje dhe kështu të vazhdojmë të lutemi pandërprer, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Kur njeriu lutet pandërprer, ai gjithmonë në komunikim me Perëndin. Dhe do t'ju them edhe këtë histori, tregoj se si disa teologë ishin duke diskutuar për lutjen e pandërprer. Dhe thonë, si është e mundur që njeriu të lutet pandërprer? Dhe pastrusja e kishës po I dëgjonte, edhe ajo ndërhyri në bisedën e tyre dhe tha: "A mund t'ju jap unë një mënyrë se si unë lutem në mënyrë pandërprer?" Ata u çuditën, sepse kjo ishte një problem I madh teologjik për ata teolog. Por ajo tha: "Dëgjoni, tha, unë kur zgjohem në mëngjes them Zot, faleminderit që më dhe këtë ditë re." Shkoi dhe pastron dhe thot: "O Zot, siç laj duart ashtu dhe ti më la mua shpirtin." Dhe vishem dhe, o Zot, ashtu si që vesha unë, trupi tim më vesh dhe ti me hirin tëndë. Kur bëj një punë, lutem. Kur mbaroj një punë, them faleminderit. Kështu që lutja ime bëhet jetë e jeta ime bëhet lutje. Dhe teologët e kuptuan çdo të thotë të lutemi pandërprer. Pra, të dashur më Krishtin, të lutemi gjithmonë, t'i kërkojmë Perëndis çdo gjë dhe për çdo gjë dhe ta falenderojmë atë. Dhe kështu gjithë dita bëhet një lutje dhe një falënderim dhe ky është një cikël I vazhdueshëm. Cilat ushtrimi janë më të pëlqyeshme për para Perëndis? Sipas Ava Josif të Bajitit, në librin e Erendikos, ai thot, tre gjëra kanë vlerë më të madhe para syve të Perëndis. E para, kur njeriu është I sëmur dhe pret tundimet të tjera, sëmundet të tjera, duke falenderuar Zotin. Është gjë shumë e pëlqyer tek Perëndia kur përballojmë vështirësi dhe sëmundje po ankuar madje shumë mirë duke falenderuar. Sepse duhet dim që Zoti asnjëherë nuk jep një kryq, një mundim, një vështirësi, një sëmundje mbi atë seç e mbajmë. E dyta, kur të gjithë veprat bëhen të pastra përpara Perëndis, pa pasur asgjë njerëzore, pra pa interesa njerëzore. Dhe treta, kur dikush mbetet në bindje të atit shpirtëror dhe mohon dëshirat e veta. Ky I fundit, thotë shenjtori, ka kuror më të madhe. Pra, gjëja që I pëlqen më shumë Perëndis është bindja. Prandaj të dashur më Krishti, nuk ka jetë shpirtërore pa bindje. Pa bindje që ne duhet I bëjmë Perëndis, kishës dhe atit rrëfyes. Kështu që duhet patjetër të keni një atë rrëfyes, një atë shpirtëror,
që të shkoni të rrëfeni mëkat dhe t'i bëni bindje çfarë ai ju thot. Edhe sikur ai të ketë gabim, boll bindja juaj, ajo do t'ju shpëtoj. Prandaj bindja është një gjë shumë e madhe sepse kjo I ngjan Krishtit. Vetë Zoti Krisht ku erdhi në tokë tha, unë nuk kam ardhur për të bërë vullnetin tim, por kam ardhur për të bërë vullnetin e Atit. Dhe apostull Pavli thot për Krishtin dhe Krishti ishte I bindur deri në vdekje. Deri në vdekje kryqi. Prandaj dhe Perëndia dha një emër që është përmbi çdo emër, që në emër të Jesu Krishtit të gjunzohen gjithë ata që janë në qiell, në tokë dhe në tokë. Prandaj ai që është I bindur, ndaj Zotit, ndaj kishës dhe Atit rrëfyes, patjetër ai ka një kuror shumë më të madh në qiell se njerëzit e tjerë të cilët përballojnë vështirësi pa ankuar dhe duke falendëruar Perëndin. Një tjetër pyetje që ka nevojë për përgjigje është kur bëjmë shenjën e kryqit, kur duhet ta bëjmë shenjën e kryqit? Vetëm mbi veten apo dhe mbi objektet e tjera dhe në cila rastet e bëjmë. Për këtë do t'i referohemi shën Kirilit të Jeruzalemit. Shikoni çfarë thot ai. Që të dëshmojmë të kryqëzuarin me guxim të bëhet me gishterin ton vula e kryqit mbi ball dhe mbi të gjitha, mbi buk, kur ham, mbi got, kur pim, në der, kur hym e dalim dhe në çdo rast ta bëjmë kryqin. Kur bijem të flem, kur ngrihem, kur ecim, kur ulemi, është siguri e madhe shenja e kryqit. Falës e marim të varfrit dhe pa mundim të smurët, me qenë se hiri ti buron nga Perëndia. Është shenjë e besimtarve dhe frikë për demonët. Mbi kryq Krishti mundi demonët, mbi kryq I shëgjetoj dhe shkatëroj qartazi. Pra, kur shikojmë kryqin, kujtojnë të kryqizuarin. Prandaj, të dashur më Krishtin, Kryqin duhet ta mbajmë, duhet ta bëjmë sa më shpesh. Ne kemi folur edhe për kryqin, dhe është mirë të kujtojmë disa gjëra. Nuk është nevoja ta kryqin ta bësh shumë merë, por ta bësh pak edhe sakt. Dhe siç e thotë dhe shoqëri I Jeruzalemit, sa që nisim një punë ose bëjmë një veprim, duhet të bëjmë shenjën e kryqit dhe kur e mbarojmë atë, dhe kështu kryqi është bekim dhe është falenderim. Dhe vetë shenja e kryqit është një lutje që ne I drejtojmë Perëndis. Dhe aq më tepër, kryqi jo vetëm bekon ushqimin ose atë çfarë jemi duke bërë, por kryqi dhe na mbron nga sulmet e padukshme të demonëve, të cilët janë armiqtë e ligjit dhe të rrezikshëm sepse janë të padukshëm, nuk e din nga të vinë ata. Dhe prandaj duke bërë shenjën e kryqit, të armotosur me shenjën e kryqit, thotë dhe shenqirili, ne mbrohemi nga sulmet demoniake që kur ata boll shikojnë shenjën e kryqit, ata tmerrohen sepse ata kujtojnë të kryqëzuar, kujtojnë Krishtin që e mundi djallin në kryq. Por edhe neve, siç thotë shenqirili, kujtojmë të kryqëzuarim, kujtojmë Krishtin që dhe neve jemi thirrur të bëjmë jetën si Krishti, pra të kryqëzojmë veten tonë për të jetuar sipas vullnetit të Perëndisë, që duke u kryqëzuar bashkë me Krishtin, të ngjallemi bashkë me atë. Një pyetje që do dhe ajo përgjigje është kur lutemi besim për nevojat tona, a na dëgjon gjithnjë Perëndia? Edhe vetes time ja kam bërë këtë pyetje, por e dëgjoj edhe nga të tjerë kur thonë që ja u luta, por Perëndia sikur nuk më dëgjoj. Gjërat nuk më realizuan. Duhet të dim se Perëndia I dëgjon të gjitha lutjet, por lutjet që shkojnë tek Perëndia janë lutje që duhen bërë me besim, me përurësi dhe duke e lënë të lirë vullnetin e Perëndis. Ne nuk mund ta imponojmë Perëndin, t'i themi Perëndis e dua këtë dhe pik. Gjithmonë themi si në lutjen zotërore, u bëf vullneti yt. Pra, si në qiell edhe në tokë. Dhe Perëndia I dëgjon lutjet që bëhen në mënyrë korrekte dhe plotëson, po jo të gjitha. Plotëson ato lutje që janë sipas vullnetit të tij për të mirën tonë. Ashtu si mjeku nuk ja plotëson gjithë kërkesat smurit, por jep smurit ato që I duhen atij për shërim. Kështu dhe Perëndia na jep ato që janë të mira për shërim, ose dhe prindi nuk I plotëson çdo tek fëmijës vet, por I jep fëmijës atë që është e nevojshme. Kështu bën dhe Perëndia me ne aty. Prandaj nëse ne lutemi dhe kërkesa jonë është sipas vullnetit të Perëndis, Perëndia patjetër që e plotëson. Mu themi se ka tre plotësim të lutjes. Atë që ne kërkojmë Perëndia na jep, atë që kërkojmë Perëndia thot jo tani, por më vonë, dhe atë që kërkojmë Perëndis, Perëndia thot nuk ta plotësoj sepse nuk është e mirë për ty. Prandaj gjithmonë dëgjon Perëndia, por jo gjithmonë plotëson lutjet tona sepse jo gjithmonë janë në interesin tonë.
Për cilin gjë do t'japim më shumë llogari në ditën e gjyqit, në ditën e gjyqit të frikshëm? Nuk do t'japim llogari nëse ishim të pasur ose të varfër, të famshëm ose jo, të ditur ose naiv. Po do t'japim llogari në mënyrën si përdorëm dhuratat, karizmat që morëm nga Krijuesi. Çdo njeri që ka ardhur në këtë botë ka një dhuratë. Ja ka dhënë Zoti, që kur është zënë në barkun e nënës vetë, edhe kur ai rritet, zhvillohet, pra ka një talent, ka një dhuratë. Dhe në mënyrë veçantë neve të krishterët, sepse kemi dhurata nga shpirti i shenjtë, dhe këto dhurata neve duhet ti shumë fishojmë. Pra, ne e dim atë pjesën e ungjillit të shërbëtorve që kishin talanta ndryshme. Njëri kishte 5, tjetri kishte 2, tjetri kishte 1. Shikojmë që njëri që kishte 1, atë talent ai nuk e përdori, e futi në dhe. Por edhe pse kishte 1, kjo nuk do thotë se ai nuk do i kërkohet llogari. Edhe atij që kishte pak, dhe atij do t'i kërkohet llogari. Dhe në qoftë se atë që ka pak, që nuk ka shumë përgjegjësi, nuk e vën në punë. Perëndia do ta qortojë, si i tha, shërbëtor dinak dhe përtac. Prandaj, asnjëri nuk më thotë që unë nuk kam një dhuratë nga Perëndia. Secili ka një dhuratë të veçantë. Ai e di atë dhuratë sepse Perëndia ja zbulon, por çështja është jo të gjithë e vënë në punë. Mendoni të dashur më Krishtin, çdo të bëhet me ata njerëz që janë dhënë shumë dhurata. Shpeshherë kur shikojmë njerëzit që kanë dhurata, neve bëhemi edhe pak xheloz, sepse themi ja ky ka marrë shumë dhurata dhe ka patjetër ka dhe nderim, ka dhe lehtësira, por ai ka një përgjegjësi shumë të madhe. Atij që u dhan shumë do t'i kërkohet. Por dhe atyre që u dhan pak, edhe atyre do t'i kërkohet. Pra të gjithë kemi një përgjegjësi, që talentat që na ka dhënë Zoti, dhuratat që na ka dhënë Zoti duhet ti shumë fishojmë. Ai që ka 5 do t'i bëj 10, ai që ka 2 do t'i bëj 4 dhe ai që ka 1 do ta bëj 2. Prandaj kur mos u tregoni për tac dhe dembel duke justifikuar veten se unë s'kam çfarë bëj dhe Zoti do të na kërkojë llogari për atë që na ka dhënë. A mundet një njeri të arrijë në përsosmëri pa tundime? Patjetër që tundime dhe sprovat janë të domosdoshme. Në këtë botë thotë Zoti do keni tundime, po mos keni frikë, unë e munda botën. Sepse jo se Zoti ka dëshirë të na japi sprova dhe tundime. Zoti nuk gëzohet kur neve vuajmë, kur neve mundohemi, kur ne torturohemi, kur ne smuremi etj. Por janë të nevojshme, sepse jetojmë në një botë të mëkatit. Pra dhe ne jemi në kundërsulm me të keqen. Derisa jemi në kundërsulm, patjetër që do kemi edhe përballje, do kemi një luftë dhe në luftë ka dhe plagosje. Prandaj ushtari nuk del fitimtar nëse ai nuk ka kundërshtar dhe nuk ndeshet. Edhe në jetën shpirtërore, në luftën shpirtërore duhet të ndeshim me forcat e errta ose me të keqen. Dhe patjetër do të kemi këto prova tundime. Por këto prova dhe tundime Zoti nuk i lejon vetëm që neve të ndeshemi, por dhe të kurorzohemi. Zoti nuk do vetëm shpëtimin tonë, Zoti do dhe lavdërimin tonë. Dhe shpërblimi në gjyqin e Perëndis, që një gjyq i drejtë, është si bas provave, tundimeve, mundimeve dhe durimeve që ti ke kaluar. Sa më shumë që një njeri kalon në këtë jetë në Krishtin dhe për Krishtin, aq më shumë do të lavdërohet në qiell. Shën e fëmia një dëshmore e madhe, kur ju shfaqe shën pajis agjoritit në qelinë e ti, për një problem që ai lute, shën pajisi e pyeti, si arritë ti durosh të gjitha ato mundime dhe sprova dhe tortura që i bën shën e fëmis, tortura nga më të frikshmet. Dhe ajo i tha, ta dia, sepse njeriu e kupton gjërat, si them ato, të qiellit, ku shkon i qiellit, kemi besim, po shikojmë turbullt, dhe thot, ta dia, thot shën e fëmia, se çfarë lavdije kanë shenjtor në qiell, do të lutesha aty që më ndonin që atë kur ato tortura mos të pushonin. Prandaj të dashur më Krishtin, janë të nevojshme provat, tundimet, mundimet, vuajtjet, torturat, sëmundjet dhe gjithë, sepse Perëndia i lejon ato për shpëtimin ton. Si të thotë dhe shënandoni madh, iqja tundimet botës dhe asnjë nuk do shpëtoj. Prandaj, kur keni vështirësi, mos mendoni se Zoti u braktisu. Ju ka braktisur. Përkundrazi, në vështirësi tregohet se Zoti po merret me ju. Jeni një nxënës i mirë që juve keni kapacitet për të marrë një notë shumë të mirë, dhe mund për bërë diçka shumë të mirë se të tjerët. Prandaj Zoti është duke u marrë me neve. Dhe duhet ta vlerësoni këtë dhe
duhet shikojmë jo në momentin e vuajtjes dhe të mundimit, për te asaj, duhet shikojmë me këndvështrimin e jetës së përjetshme. Kur I vendosim gjërat e tanishme në dimensionin e përjetshëm, jo vetëm gëzimet që janë të pavlera, por dhe vuajt dhe mundimet duken të kota, duken si them, pa fuqi dhe duken si gjëra të cilët nuk ja vlen të merakosen, sepse në përjetësi të gjitha do të harohen. Të dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision për të takuar në emision tjetër duke vazhduar përsëri në këtë cikël pra përgjigje të pyetjeve të krishterëve. Deri atëherë, miru pafshim.